Cilësi design dhe inovacion. Kuzhina modulare Melody për 2 ditë në shtëpi. Bëje çdo moment gatimi një përvojë të mrekullueshme. Baumarket, Baushambull. Me mbra bandëruar zonja dhe zotrin, jeni bashkuar kështu drejt për drejt me televizionin 7 me edicionin qendror të lajmëve të orës 19:30. Fiks një javë pas ditës së sotme, të djerën e ardhshme është paralajmëruar një protest. Si rëllëher, ajo ka të bëjë me kryeqytetin. Një grup qytetarësh kanë paralajmëruar se do të protestojnë me kërkesën që sheshi George Bush të rikthehet siç kishte qenë në rrugë për qarkullimin e veturave. Por nga Komuna Prishtinës shprehen se vendimi i tyre do të mbetet në fuqi. Pamja e bukur ballore nuk është e njëjtë edhe në pjesën e prapme. Shtëpizat që u vendosën në sheshin George Bush në Prishtinë për festat e fundvitit, përveç se hi e shuan kryeqytetin, folën edhe mbeturina e papastërti. Shishe alkoholi, kuti të ushqimeve në përtok e ndotje e plakave janë vetëm disa parregullsi që lehtësisht vërejen prapa këtyre shtëpizave. Për këtë kanë vërejtje edhe qytetarët. Gjithmonë, kur ka kështë sende, ka papastërti, ajo normal, amon. Ai do të kthehet siç ja kanë, gjendja normale. Rruga e tapët, tani tishun këto gjë. Që të nuk s'po pëlqen kur gjë pa lidhje, s'kan diçka ku me diçka. Me këtë me zonë pezo këtë var si pa lidhje po mndoj këtë apet. Por ky nuk është problemi vetëm i prishtinazëve. Shëndrimi në sheshi kësaj pjese që për vite shërbeu si rrugë vazhdon të përcillet me pakënaqësi. Madje më 14 janar është paralajmëruar edhe protest në sheshin Zahir Bajaziti që ky shesh të shëndrohet në kursi veturash si që ka qenë. Këtë iniciativë të vrojtuesve të lagjes po e mirpresin qytetarët. Nuk e di, besoj se sheshe kena boll, tu nisëpri në Terezas, tu nisëpri sheshit Rogovës, kështu që mami është mi qakullu rrugë dy drejtimshë. Kjo duhet mu hap pa tjetër, e ka nëtë një aort një qytetit. Për ka edhe nga ata që insistojnë se kjo pjesë e qytetit duhet të ngjitet shesh. Jo, veturat mujna nenaj, mujnë knenaj, veturat ka dush, leqe të njerës, s'po kim ka me nëspej vetura, mira shumë, se ngëzne. Por nga Komuna e Prishtinës janë të prerë që George Bush do të ngjitet shesh për kundër paralajmërimeve për protest. Qytetarët kanë të drejtë të protestojnë, ne i mirëpresim mendimet e tyre, por gjithashtu konsiderojnë se një pjesë shumë e madhe e qytetarëve po e pëlqejnë sheshin dhe po e shijojnë atë. Andaj vendimi ynë për sheshin është final. Ndërsa sa i përket mirëmbajtjes së kësaj pjese, Zuga i shton se kanë shqiptuar dënime. Shtëpizat largohen këtë javë. Kemi shqiptuar dënime dhe do ta pastrojmë mirë të gjithë atë pjesë. Që nga shkurti viti 2023, rruga George Bush zyrtarisht është kthyer në shesh. Banorët e kryeqytetit, por edhe të qyteteve të tjera që shkojnë për mjekim në qendrën klinike universitare të Kosovës, tash tutje aty do të mund të marrin edhe një shërbim. Është fjala për analizat autoimune, të cilat po konsiderohen një lehtësim i madh për pacientët, por edhe për punën e stafit mjekësor. Me anë të këtyre mostrave diagnostikohen sëmundje të ndryshme, e tash tutje është shtuar edhe një lloj i ri analizave. Për herë të parë, analizat autoimune kanë filluar të bëhen në qendrën klinike universitare të Kosovës. E funksionalizimi aparaturës pikrisht për këto është lehtësim jo vetëm për stafin, por edhe për pacientët. Po, duke ditë se çmimi në flas për analiza, me qenë se është pjesë e analizave specifike, do të thotë edhe kosta e këtyn analiza në sektorët private dallon ose është shumë e madhe se sa në participim që mund të bëjnë pacientët këto, atëherë kjo është një lehtësim për gjithë pacientët, duke ditur se këto shërbim nuk marrin vetëm pacientët që janë të hospitalizuar, por të njëjtën kohë marrin shërbim edhe pacientët të cilët janë ambulantor, të cilët llogaritën e që kalojnë një numër të larmishëm çdo ditë. E sipas drejtorit të klinikës së biokimisë Shemsi Veseli, kjo aparaturë me inteligjencë artificiale ndihmon në orientimin e diagnostikimeve. Nga aspekti i natyrës reumatike, mandje të lkurës, thjesht, mandje të veshve apo të godite, besa kemi edhe të aspekti e lupusit, dhe më thonë, sistemik, dhe nonin tjetër, po eritematas, që është jashtëzakonisht një sëmundje që është e rrezikshme kur qelizat tona, gjithsesi organizmi joni krijon ato qeliza që kanë kokën e ujkut, që fillon me gëlltit
motrat dhe vëllezërit e vet, këtë rast çeliza domethënë të shnosha. Në anën tjetër, interesimi për këto analiza është në rritje. Brenda javës na bën dikon deri 30-40. Mirë, po për shkak kostos që thash pak përpara, normalisht si presim u grumbullu mostrat dhe brenda 48 orëve nuk e lajmë më shumë, domethënë ndoshta na bën 12-13 i kry. Së shpejti pritet të bëhet edhe centralizimi i laboratorit ku këto shërbime do të ofrohen edhe në komunat e tjera të Kosovës. Që të qëndrohet sa më larg që kokës dhe çdo spitali tjetër, vazhdimisht rekomandohet që të mos konsumohet cigaria. Megjithatë, kosovarët po rezultojnë duan pirës të mdhenjë. Vetëm gjatë vitit 2023, sipas dhënave zyrtare të doganës, në vend janë importuar hiq më pak se 4.1 milion kilogram duhan, në vlerë diku rreth 117 milion euro. Kosova renditet si vendi më i varfër i Evropës juglindore, ku 24% e popullsisë jeton në varfëri. Por edhe përkundër kësaj, miliona euro po harxhohen për konsumin e duhanit. Sipas të dhënave zyrtare të doganës, gjatë vitit 2023, në vend janë importuar hiq më pak se 4.1 milion kilogram duhan. E ku baza doganore i bie se ka qenë më shumë se 117 milion euro. Aty shihet se kompanitë importuese në emër të doganës kanë paguar 9.3 milion euro. Në emër të aksizës kanë shpenzuar 222 milion euro, si dhe në emër të TVSH-s kanë paguar mbi 62 milion euro. Në total, vlera e taksave të paguara për duhanin e importuar ka qenë gati 300 milion euro. Përveç cigares, miliona euro kosovaret kanë harxhuar edhe në naftë. Nga janari i këtij viti deri me 28 dhjetor, në Kosovë janë importuar mbi 727 milion litra naftë, e ku baza doganore ka qenë mbi 499 milion euro. Sipas doganës, kompanitë që merren në import të derivateve kanë paguar mbi 255 milion euro aksiz, si dhe 134 mijë euro TVSH. Ndërkohë, vlera totale e taksave të paguara për naftën importuar ka qenë 389 milion euro. Ndërsa vlera e shpenzimeve për benzinë është rreth 9 herë më e vogël. Për këtë produkt gjatë vitit 2023 janë importuar 85 milion litra, e ku baza doganore ka qenë mbi 54 milion euro. Për benzinën e importuar, kompanitë kanë paguar mbi 32 milion euro në emër të aksizës, si dhe mbi 15 milion euro në emër të TVSH-s, e që vlera totale e taksave të paguara ka qenë mbi 48 milion euro. Vazhdojmë edicionin me një statistikë nga policia Kosovës, e cila ka njoftuar se gjatë 24 orëve të kaluara ka ndodhur 55 aksidente trafiku dhe se janë konfiskuar 34 patent shofer për shkelje të ndryshme të rregullave në trafik. Vetëm brenda kësaj dite, policia Kosovës në nivel vendi ka realizuar 525 pika kontrolli të automjeteve. Policia u ka bërë apel shoferëve dhe gjithë pjesëmarrësve të tjerë që të jenë më vigjilent. Apelojnë tek gjithë shoferët, por edhe pjesëmarrësit të tjerë në trafik që të jenë vigjilent dhe gjatë pjesëmarrjes në rrugë të respektojnë dispozitat ligjore që burojnë nga ligji mbi trafikun rrugor, në mënyrë që secili të kontribuon në zvoglimin e statistikave të aksidenteve rrugore, thuhet në njoftimin e policisë. Ndërsa policia kufitare në pikalimin kufitar në Morin ka njoftuar se ka arrestuar një 27-vjeçar nga Kosova, i cili është i kërkuar nga autoritetet e Italisë. Kosovari është LA, banues në Istok, dhe tentoi të dilte nga Shqipëria, ndërkohë që ishte i shpallur në kërkim ndërkombëtar për organizatë kriminale dhe emigracion të paligjshëm. Gjatë verifikimeve dhe intervistimit në vitë dytë në dalje të vendit, rezultoi se 27-vjeçari ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar nga autoritetet italiane, pasi gjykata e Triestës në Itali i ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për vepra penale, organizatë kriminale dhe emigracioni i paligjshëm, sipas parashikimeve të legjislacionit penal të Italisë. Interpol Tirana në bashkëpunim me homologët në Itali vijon procedurat për ekstradimin e 27-vjeçarit, thuhet tutje në njoftim. E në një tjetër piku fitara të numër darë të premten u arestua nga policia serbe ish ushtari UÇK-s Hasan Dakaj, i cili po u thonte pikërisht drejt Italisë. Për të shtatë, ka folur avokati dritanishëm i ti, i cili edhe ka bërë të ditur se
klienti i tij, tashmë nga Kushumlia, është transferuar në qendrën e paraburgimit në Beograd. Pas 2 ditëve të ndalimit në Kurshumli, ish-pjestari i UÇK-s Hasan Dokaj të djelen është transferuar në qendrën e paraburgimit në Beograd. Dokaj, i cili akuzohet nga autoritetet serbe për kryerje të krimeve të luftës, të martën do të dalë para trupit gjykues, ku edhe do të shqyrtohet kërkesa e prokurorisë lidhur me masën e paraburgimit. Avokati i tij, Cevdet Smakiçi, ka treguar se Dokaj i është aktuar edhe një avokat tjetër nga Serbia sipas detyrës zyrtare. Avokati ka kontaktuar edhe me familjarët e Hasanit, por edhe unë kam kontaktuar me të. Ai e ka përshkruar se gjendja e tij shëndetësore është e mirë dhe sipas tij nuk ka ndonjë trajtim të keq apo të çeja cenat të drejta dhe lirë të mirëlohet njerit. Si pas ti, Prokuroria Serbe nuk ka pasur të drejt të ndaloj Dokajn për shkak të mungesës së bashkëpunimit juridik ndërkombëtar mes Kosovës dhe Serbisë. Se avokat konsideroj se edhe pse nuk kemi marrëveshje të jurisdikcionit penal për bashkëpunim ndërkombëtar penal me Serbinë, ata nuk kanë jurisdikcion të të ndjekin pjesërët e ushtrisë shëndetërore të Kosovës, por ata e shfrytëzojnë, si më thonë, si trekë dhe politikë, se veprat penale ose dyshimet për veprat penale për krime lufte nuk parashkruan. Për këtë, Smakiçi ka një kërkesë për krerët e institucioneve kosovare. I morëm si të, jo të mirëqena, pretendimet sa e nuk po trajtuat mirë, më ne, për këte ne po kërkojmë edhe nga shteti e jonë, nga Ministria e Punëve të Jashtme, nga Kryeministri, që të bëjnë presion të ndërmjetës, ndërkombëtar të dialogu në Bruxelles, që me njerë të lirohet dhe kjo praktik të ndalohet dhe liria levizit të takoj edhe pjestorve të ushtrisë për atë Kosovës. Pas transferimit të Hasan Dokaj në qendrën kryesore të paraburgimit në Beograd, ka ardhur edhe një reagim nga zyra ndërlise e Kosovës në Beograd. Sekretari i saj Fatmir Haxhulli arrestimin e ish-pjestarit të UÇK-s e ka quajtur si kidnapim. Të jemi të qartë, në kontekst të së drejtës së aplikuar dhe praktikave ndërkombëtare, statusi Hasan Dokaj i Nezir Mehmetit dhe kujdo që ndalohet dhe arrestohet në Serbi, cilësohet si kidnapim. Serbia nuk ka juridiksion mbi qytetarët e Republikës së Kosovës, nuk ka pasur kur, nuk do të ketë asnjëherë. Hasan Dokaj nga Prizreni është arrestuar të premte në pjesën tjetër të kalimit kufitar në Mërdor, derisa po udhëtonte me vëllain e tij Xhavitin drejt Italisë. Ministria Punëve të Jashtme dhe Diasporës njoftoi të shtunën se Xhavit Doka është liruar, ndërsa shtoi se për këtë çështje ka njoftuar edhe zyren e BE-s në Serbi, ambasadën e SBA-s dhe atë të Britanisë së Madhe. Derisa ish ushtarët e UÇK-s arrestohen në përpikat kufitare të Serbisë, përmes tyre në Kosovë futen pa asnjë telash zyrtar shtetëror e udhëheqës fetar serb, që propagandojnë nacionalizëm ekstrem. Kështu bëri edhe sot Patriarku Porfirije, i cili udhëhoqi sot liturgjinë me rastin e krishtlindjes ortodokse në Patriarkanën e Pejës. Edhe aty ai s'la pa përmendur Kosovën. Zëri lutjeve i hante këtë djelë në kishën e Shënsavës në Mitrovicën e Jugut. Atë po dëgjonin dhjetra besimtarë ortodoks që po merrnin pjesë në liturgjinë e krishtlindjeve. Ritualet e para u bën që në hyrje e nga dalë mbush edhe ky institucion fetar. Festimi qëndror i krishtlindjes në Kosovë ishte në Patriarkanën e Pejës. Kjo bashkoi besimtarët nga Kosova, Serbia e Mali i Zi. E këtu liturgjinë udhëhoqi Patriarku Serb Porfirije, i cili edhe në këtë ditë të shenjtë të kalendarit Julian krahas letrës së krishtlindjes bëri edhe pak propagandë me Kosovën. Krishti Foshnje, i cili lindi në një shpellë, i ktheu zemrat e të gjithëve në shpellën e tij që jeton te në shpirtrat dhe zemrat tona. Së pari këtu për këtë familje të shenjtë dhe më pas për të gjithë netin mbledhurit këtu. E pastaj për të gjithë vëllezrit dhe motrat tona që jetojnë në Kosovë. Entuziazmin që kam për kremtimin e krishtlindjeve treguan edhe vetë fëmijët. Për mua është një nga ditët më të gjumturat të vitit, sepse është lindja e Jezu Krishtit dhe mezi e pras këtë ditë. Jam shumë i lumtur pasi krishtlindjet i festojmë të gjithë së bashku. Më pëlqen shumë. Për nder të krishtlindjes ortodokse, Komuna Graçanicës organizoi thyerjen e hudrave, tashmë traditë e kësaj feste.
Në ditë feste, propagandën e marë nacionaliste u përkujdes të bënte edhe zëvendës kryeministri dhe ministri i mbrojtjes së Serbisë, Miloš Vučević. Për krishtlindjet ortodokse, ai vizitoi me të vegjë, në komunën e banuar edhe nga shqiptarët, nga ku nuk la pa provokuar. Ai ka vizituar pjesëtarët e ushtrisë serbe në një bazë ushtarake atje. E teksa ai ka uruar ushtarët për festën, ai ka përmendur Kosovën duke e quajtur të shenjtë. Kjo është arsyeja pse zemra ime është plot. Jam shumë i privilegjuar dhe i nderuar që së bashku me generalet, komandantët dhe oficerët mund ta kaloj mëngjesin e krishtinjeve me pjesëtarët e Bigradës së tretë në bazën Medvegje, në rrethën Jablanički, në zonën e sigurisë toksore, pranë të kryqëzuarve tan dhe Kosovës së Shenjtë. Dhe në emër të të gjithë qytetarëve të Serbisë, ju uroj pjesëtarët e forcave të armatosura të Serbisë për krishtlindjet dhe vitin e ri dhe i falenderoj për gjithçka që bën dhe po bëjnë për adeun e tyre, ka thënë Vučević. Por krejt ndryshe nga politikanët e Serbisë, u sollën krerët e shtetit të Kosovës, të cilët për këtë fest uruan për paqe e mirësi. Prezidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, ka uruar të gjithë besimtarët ortodoks, që shtëpitë e tyre të jenë të mbushura me ngrohtësi, paqe, dashuri dhe respekt. I uroj komunitetit ortodoks festën e krishtlindjes. Në këtë ditë shtëpitë tuaja qofshin të mbushura me ngrohtësi, paqe, dashuri dhe respekt, u tha në mesazhin festiv të prezidentes. Urim pati edhe nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Qytetarëve tanë të komunitetit serb të besimit ortodoks që festojnë sipas kalendarit julian, gëzuar krishtlindjet. Kjo feste krishterë udhëzon për dashuri e besim, mirësi e paqe midis njerëzve, shkroi Kurti. Ndërkaq në mesazhin urues të lëshuar nga kryeparlamentari Glaugo Njufca, thuhet se mesazhet e ngrohtësisë, paqes, solidaritetit dhe respektit qofshin ato të cilat përshkojnë të ditë të kremtimit e festimit. Këtyre liderëve politik në veçanti kryeministrit Albin Kurti po i bëhet me dije një gjë. Sipas njohësve të marrëdhënieve ndërkombëtare dhe zhvillimeve politike në vend, antarësimi i Kosovës në organizatat ndërkombëtare është i varur nga ecuria e procesit të dialogut me shtetin tonë dhe Serbisë. Progresin e dialogun me Serbinë do ta ndihmojë antarësimin e Kosovës në Bashkimin Evropian. Pos kësaj hapi rëndësishëm i shtetit po konsideruat edhe reforma në sistemin e drejtësisë. Kështu shpreha njohësit e marrëdhënieve ndërkombëtare. Me që shteti nuk gëzën as statusin e vendit kandidat, rruga drejt antarësimin në familjen evropiane po vlerësohet shumë prapa nga profesori Dritro Arifi. Kjo mbaron nga shumë faktore, para mbaron nga faktori i Kosovës, se sa është i gatshëm i plëcu standardet e bashkimit evropian që jënë pak a shumë të vështira se sa që ne i pretendojmë, dhe e dyta mbaron nga niveli politik i BE-s se sa jemi ne të pranushëm atje si shtet. Pra janë dy faktorë jashtëzakonisht shumë të rëndësishëm se si ne mund të ecim tutje. Ndërsa njohësi i zhvillimeve politike Bekim Kaboshi shet degradim të procesit integrues për shkak të sanksioneve të vendosura. Ai përmend humbjet milionësh të Kosovës si shkak i këtyre masave, teksa implementimin e marrëveshjes së Brukselit e konsideron si të domosdoshme. Sigurisht me ndihmën e miqve partnerëve ndërkombëtar që Kosova të aplikojë edhe të antarësohet, ka pasë sinjale që kjo mund të ndodhë, por edhe në këtë pikë pengesë është dialogu me Serbinë, avancimi i dialogut pra implementimi i marrëveshjeve. Sipas tij, BE ka mundur ta shfrytëzojë mos prezencën e Rusisë për antarësim të Kosovës në këtë mekanizëm, por që pengesë kryesore po shihet procesi i dialogut me Serbinë. Në këtë fazë Kosova ka pasë një mundësi po qujtartë për me antarësu, sepse pas luftës në Ukrajinë aty më nuk është Rusia prezente, i cila që ka qenë kalumën pengese jashtëzakonshme, pengesë kryesore për antarësimin e Kosovës, dhe është pasi mundësi që kjo periudhë mund shfrytëzohet nga ana e Kosovës. Kosova ka bërë përpjekje që t'i bashkohet organizatave perëndimore prej kur ka shpallur pavarësinë me 2008. Kurse nga 2013, Kosova ka të nënshkruar një marrëveshje me Serbinë për themelimin e asociacionit. Pas më shumë se 10 vitesh, ai që ishte kundërshtari më i madh i kësaj ujdie, kryeministri Albin Kurti, është dëtuar për formimin e këtij entiteti për pagicën serbe. Por shefja deputetëve të partisë kryeministrit po thotë se zotimi i tij është keq kuptuar.
Po në ma serios se sincerisht ki përgjësi shumë atë madhe. Leja të ufroza pa në shkrim s'ko pranim ko zbatim. O Albin, o Trim, si me në shkrim, si pa në shkrim, ti ke bo pranim. Në këtë formë, kryetari Partisë Demokratike të Kosovës kritikoi qeverinë për draft statutin e asociacionit. Por pas gjithë kritikave që erdhën nga opozita në drejtim të qeverisë të Kosovës, shefja e grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje Mimoza Kusari Lida ju ka një përgjigje. Lida po shprehet se shefi i saj Albin Kurti nuk është kuptuar qartë sa i përket deklaratës së tij se ka qenë i gatshëm që të nënshkruajë marrëveshjen për asociacionin. Spari që nuk po kuptohet qartë se kryeministri ka shprehë gatishmërinë të nënshkrimit të marrëveshjes së Brukselit dhe marrëveshjes aneksit dhe zbatimit të Ohrit në tërsi. Do të thotë nuk ka thënë që është drafti asociacionit në veçanti i pranuar dhe me aq përmbyllet ky proces. Domethënë kjo po evitohet gjatë gjithë kohës. E para, e dyta që shefja e grupit parlamentar të partisë në pushtet madje po vlerëson se opozitarët po gabojnë analizat për veprimet e qeverisë. Dyat kanë qenë marrëveshjet se ato çka e njëjta opozit ka kritiku dhe ka deklaruar, ka konkluduar se kryeministri ka dështuar qeveria ka pranuar diçka e cila ishte e paimagjinueshme në kohët e tyre. Po doli e kundërta. Prandaj edhe për këtë jam e bindur njëjtë që e kanë gabim, sikurse e kishin gabim për këto marrëveshje tjera. Mimoza Kusari Lida parashikon gjithashtu se votimi i marrëveshjeve ndërkombëtare do të jetë sfidë për kuvendin edhe në vitin 2024. Ndërkaq që lidhur me ndarjen buxhetore për vitin 2024, po vazhdon që të ketë kritika nga komunat në adresë të ekzekutivit. Sipas disa prej kryetarëve, pushteti po i diskriminon komunat që si përkasim partisë që drejton qeverinë. Është një ndër qytetet më të mëdha të Kosovës e për realizimin e projekteve të premtuara, buxheti prej 65 milion euro po cilësohet i pamjaftueshëm. Sipas kryetarit të Prizrenit, në ndarjen buxhetore janë favorizuar komunat e udhëhequra nga partia që udhëheq ekzekutivin. Po diskriminohen këto qytete historike, po diskriminohen komunat e mëdha, po diskriminohen banorët e aty në komunave ku kryetarët e komunave nuk janë nga Lëvizja Vetëvendosje. Edhe mendoj që kjo është një demonstrim i arrogant i pushtetit, të cilin e ka për moment të Lëvizja Vetëvendosje, edhe mendoj se është një shembull dhe do të mbetet në histori si një shembull i keq i ndarjeve buxhetore. Por në anën tjetër, kryetari i vushtrisë Ferit Idrizi ka shpresa se do të ndihmohet në forma të tjera. Për vitin e ardhshëm na kemi bërë kërkesë përmes deputetëve të Parlamentit të Kosovës, që kemi 5 deputet nga komuna e Vushtrisë, 3 janë nga Lëvizja Vetëvendosje, një është nga lista Guxo dhe një nga Lidhja Demokratike e Kosovës, dhe kemi kërkuar prej tyre që ti amandamentojnë që ato projekte që gjitha kapin vlerën dikun 19 milion euro. E i pari i komunës së Vitisë, Merita Japi qeverisjes së kaluar për gjendjen aktuale të komunës që drejton. Ndorja e re buxhetore ka tregu shumë shka, vitinja është lëndonësh, kjo është merit e qeverisë e kësaj qeverie, u është vazhdimësi, natyrisht, për cilën unë i falenderoj gjithë, por përndryshe është merit e qeverive të kaluame. Buxheti i komunave për vitin 2024 do të jetë 742.3 milion euro. Ndërkaq që një komunë e udhëhequr nga vetëvendosje, ajo e Leposaviçit, ka njoftuar se ka arritur marrëveshje me përfaqësuesit juridik të punëtorëve të arsimit në këtë komunë. Aty thuhet se për herë të parë punëtorët e arsimit do t'i realizojnë të drejtat e tyre që rrjedhin nga kontratat kolektive të arsimit në Kosovë. Për këtë, ata tashmë kanë falendëruar edhe gjykatën themelore në Mitrovicë. Ndërkohë për gjykata gjithandej vendit, qarkullojnë shumë lënd të ngelura me vite pa u trajtuar. Nga viti 2018, vetëm zyra e auditorit të përgjithshëm ka depunuar rreth 300 raste tek prokurori i shtetit. 51 prej tyre thuhet se kanë elemente të veprave penale, por për trajtimin e asnjërs nuk janë në dieni nga ky institucion. Brenda ditës në prokurorinë e shtetit trajtohen me qindra raste.
Mbi 300 prej tyre janë deponuar vetëm nga zyra auditorit të përgjithshëm në 5 vitet e fundit, 51 prej të cilave konsiderohen me elemente potenciale të veprave penale. Por për numrin e rasteve të cilat janë në procese gjyqësore, nuk janë të informuar nga ky institucion. Ne kemi lidhur një marrëveshje të bashkëpunimit me prokurorin e shtetit me qëllim që të marrim një informat kthyse të shohim se ku janë rastet të cilat i kemi dërguar tek prokurori i shtetit, por që ende ky mekanizëm nuk është duke funksionuar si duhet dhe nuk kemi marrë informata kthyse. Sipas Spancës, raportet e tyre e masin performancën e institucioneve që menaxhojnë me paran publike. Nuk është se janë obligative, por janë obligative në aspektin e përmirësimit të performancës së vetë ministrive, komunave apo agjensive të pavarura, si dhe ndërmarrjeve publike. Nuk është e detyrueshme, është mirë që të mbahen, do të thotë, llogaridhënës. Në këtë aspekt ka mekanizma që të mbajnë llogaridhënës. Është Komisioni për Mbështetje të Financave Publike i cili mbajnë llogaridhënës ministrat për zbatimin e rekomandimeve të auditimit. E për vitin 2024, pritet të auditohen edhe disa ndërmarrje publike. Këtë ditë kemi vendosur në planin tonë auditus pasqyrat financiare, auditimin e pasqyrat financiare të Trepqës. Do të vazhdojmë auditimin e pasqyrat financiare të korporatës energjetike të Kosovës dhe radio-televizionit Kosovës. Përveç kësaj, kemi përfshirë në planin auditus edhe tema me interes në aspektin auditimit të performancës. Disa prej tyre është menaxhimi sektorit të ndërtimit në Kosovë, do të thotë është një auditim cilën po e kryejmë për herë të parë. Në planin audituës janë përfshirë edhe menaxhimi i sektorit të ndërtimit në Kosovë, lista pritjes së pacientëve dhe auditimi i Prishtina Parking. Ndëruar zonja dhe zonëtrin, këtu po e bëjmë përmbylljen e këtij edicioni të lajmeve. Faleminderit që na besuat ku an tuaj. Ju rikujtoj për çdo zhvillim tjetër që ndroni të informuar duke klikuar në portalin e gazetës express.com. Ju mos ndroni kanal, vazhdoni të na ndiqni ndërkaq që nga u mirupafshim.